الظالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد الله نفلندرويم dhe vetëm për ti gjithherë ndim, falje, udhëzim kërkojmë. Përshëndetjet, salavat, duat, gjithherë ja dërgojmë të dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes e tij, shokëve të tij, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasur dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Besimtarët e nderuar, vazhdojna temat tona të radhës duke fol për periudhën para ardhjes së pejgamberit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Që sot inshallah shkurt kena me fol për perandorit dominuese të botës para ardhjes së Islamit. Dhe kur të themi para ardhjes së Islamit, nuk do të thotë se Islami apo feja Islame është fej e re. Misioni pejgamberit alayhis salam, ardhja e pejgamberit alayhis salam me besim në Allah azza wa jall një është misioni të gjithë pejgamberëve prej Ademit alayhis salam e deri tek i fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Po, shëriatet, rregullat, kriteret kanë qenë të ndryshme, mirë po besimi në Allah azza wa jall një, pra qysh ka thirr Ademi alayhis salam, qysh ka thirr Nuhi alayhis salam, qysh ka thirr Musaj alayhis salam edhe Isaj alayhis salam, që me besu Allahun një, ashtu me këtë mision, me këtë besim ka ardhë edhe pejgamberi i fundit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Cilat shtete apo perandori kanë qenë dominuese para ardhjes së pejgamberit të fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? E para ka qenë perandoria romake apo perandoria bizantine apo bizanti, qysh e kemi mësuar edhe në përmjes historisë, që pjesa lindore e kësaj perandorie ka qenë Azia, Siria, Palestina, Egjipti dhe Afrika Veriore. Kryeqyteti i perandorisë romake ka qenë Konstantinopolja, Stambolli i Sodit. Kjo perandori në atë kohë ka qenë e dalluar, ka qenë shtet i fortë dhe ka qenë shtet i madh. Sa i përket besimeve të tyre, më e njohur tek këta ka qenë murgëria, saqë edhe njerëzit e thjesht janë thelluar në këtë adhurim duke e bërë veten e tyre murgë. Çështja ekonomike ka qenë shumë e vështirë, saqë thuhet populli i Sirisë i shitnin fëmit e tyre që ka jetue në perandorin e këti shteti, i kanë shit fëmit e tyre për t'i lartë borgjët e tyre, si kurse edhe sot e shomi se qëfar janë të hek fëmit e Sirianve, Allahu ua letsoft. Jeta e tyre ka qenë e çuditshme, sa që thonë se kanë bonë sende të jashtë zakonshme. Shembol, në qështjen e traditës e sportit e tyre, kanë borë stadiume të mëdha që kanë zonë ven shumë njerëzi dhe i kanë ushtrua sklav robër që i kanë zonë të luftës dhe ata të cilët kanë qenë më të fort i kanë fut në ring dhe i kanë lënë të përleshen me zveti deri në vdekje. Bile me që diqme të këta që në këtë ring e kanë fut edhe kafsh grabitqar duke u përlesh me këta ropë që i kanë zonë të luftës deri në vdekje. Allahu na ruaj. Shkurt, kështu ka qenë në atë kohë besimi dhe tradita e perandorisë romake. Perandoria persiane. Perandoria persiane apo Persia ka qenë më fuqishme se sa perandoria romake apo se sa Bizanti. Këta për adhurim e kanë pasën zjarën, pra kanë qenë zjarë budist. Dominuës të këta kanë qenë mbretërit. Atë shumë që kanë pasë të drejtë në perandorin persiane, apo në persi mbretërit,
sa që veten e tyre e kanë llogarit pasardhës të Zotit. Pra çdo sen që është prodhue e re në vendin e tyre është bo pron e mbretërve dhe ka qenë i thelluar në korrupsion. Allahu na ruajt e mos fol që thash në besimin e tyre që kanë qenë adhurues të zjarrit. Pastaj e njohur pas perandërisë persiane ka qenë në India. India ka jetu e veçume nga bota në atë kohë dhe ka qenë shumë injerante. Edhe ata për adhurim e kanë pasën Budën. Statujt sigur se sot vazhdojnë duke i adhuru statujt e tyre. Te këta grat nuk kanë pasë kur një qëfarë të drejtë, sa që ka pasë prej grave, që e kanë djek edhe vetën e tyre, e kanë mbyt edhe vetën e tyre, për shkak të padrejtësive që i ka shkaktu e shteti Indis në ato kohë, bile asë e gruje që i ka vdek burri, mon nuk ka pasë të drejtë asë njëherë të martohet në jetën e saj. Shkurt, gjematin dëruar, këto kohë, pra, me ngritjen e Isait a.s. në qiell me lejen e Allahut azza xhel. Dhe deri tek periudha e ardhjes së Muhamedit a.s., bota vetëm o thellue në errësirë të besimit duke adhuru idhuj, statuj, zjarr, diell, han, kafsh e ku me di çka sene tjera dhe ka bo një jetë shumë të keqe, shumë të poshtër deri sa ka ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra edhe pse populli që fut jahudit e kishin shpalljen më herët, edhe ata e devijuan librin e tyre, e devijuan besimin e tyre që ndikoi edhe shumë sundimet e popujve të ndryshme që në ta futën idhujtari, po ashtu edhe të krishterët që ishin idhujtar të librit, pasues të Isait alaihis salam, edhe ata e ndryshuan besimin e tyre, sa që në shekullin e 19 e bon trinitetin fe zyrtare, pra duke adhuru Allahun azza wa xhel në tre, Isain duke e llogaritën, djalë të Zotit dhe nanën e tij pjesë të Zotit, Allahu na ruajt. Kështu pra ka jetue bota periudhë prej ngritjes së Isait alaihis salam deri te ardhja e pejgamberit alaihis salam të fundit, që inshallah do të flasmi edhe për kohën apo periudhën kur Allah azza wa xhel e ka zbrit pejgamber, e ka dërguar pejgamberin alaihis salam pejgamber të fundit. Mirë, ka mundësi që të shtohet pyetja, këta njerëz të cilët në këtë kohë, në këtë periudhë kanë jetuar pa shpallje, si kanë mujiku para Allahut azza wa xhel? Pra, është ngrit Isa alaihis salam dhe deri te ardhja e të dërguarit të fundit nuk ka pas të dërguar. Çka ka më bo me këta njerëzi ku dhe dalin para Allahut azza wa xhel? Nja, Allah azza wa xhel ju ka dërguar shpallje, ju ka dërguar pejgamber, dhe ata të cilët e kanë deviju dhe e kanë prish shpallën e Allahut azza wa xhel kanë me merituar dënimin e Allahut azza wa xhel, dhe Allah azza wa xhel kam i dënu ashtu siç e meritojnë. Dy, po ka mundësi që dikujna nuk i ka arrit shpallja, s'kan dëgjue për besimin e pastat në Allah, në zogjel një, si ka mu gjikua ki person kër dale para Allah të zogjel. Allahu e ka bërë natyrshmëri në jetën, në zemrën, në qenjen e njeriut që ai kër t'linde edhe kër t'filloje mu rrit, mu zhvillue, me adhuru Allah në zogjel një. Jo ma adhuru statuj, jo ma adhuru zjarë, jo ma adhuru sene tjera të kota, po ma adhuru Allah në zëvëgjel një, pra na të shmëri nëse një fmi lijet me një vend, dhe nuk i folet, da i rritë e zhvillot, dhe nuk i folet asë gja në besim, a i vetë, pri na të shmëri s'ka me besu Allah në zëvëgjel një. Ma nëse në më thëtë kështu Allah në zëvëgjel e ka bo, gjdo fosh një linë në të shmëri, që me adhuru Allah në zogjel një, mirë po pastaj prind të ti, ndikojnë se ku ata e uzojnë, në qëfar feja ata e drejtojnë. Njashtu, thotë ma muaj sënam, thotë Allah zogjel njërzit i ka kryua me prirje që me besu Allah në zogjel një, mos mi shëshruar ta këshok në adhurim,
mirë po thot shejtanët ju kanë shku atinve dhe ua kanë ndryshu e besimin e tire, duke më shëqëru e mua shok në adhurim, postët një grupi të vogël nga i thtarët e libre të cilët e rujten besimin e tire në Allah në Zogjel një deri së ardh i dërguri i fundit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mirë po ky ishte një grup shumë i vogël. Allah na ruajt edhe na mundsoft alhamdulillah që gjithherë ta kemi besimin e pastërt në Allah në Zogjel dhe kjo një knatësi dhe lumturi për neve që Allah Zogjel na ka bërë pasues të pejgamberit të fundit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që inshallah ligjëratën e ardhshme dhe të flasmi pak edhe për arabët para ardhjes së Muhammed Sanam në mënirë që të dim se kush kanë qenë pasi që Muhammed Sanam ka qenë nga arabët edhe ka qenë i dërguar i fundit për mbar njerëzimin.